O zemër, njerëzit seksi si puna jote të rastojnë vetëm kur, që në momenti kur dalin nga shpia. Po jo ti. E Gjash me të fundme, se pranoj, s'ke fajti, se je bugur ti, që të do më thonë një, ti të rathonë këti. Pune bëj pa dashje. Ja, ti nuk të rathonë, ti vetëm i thonë njerëze, më shikoni mua.